Lachi. Një qytet e lashtë atje poshtë në këmbë të malit. Grehina të larta e një herëzi të afërta duket sikur kundrojnë diçka të papërcaktuar, të mbinatyrshme, të magjishme. Ambienti mistert i kalon kufit e natyrës. Gjelbërimi, guri, shkëmbi, ka përcejnë vetë kuptimin e tyre e të shpijen diku. Diçka e mjegullt, avitet e të mbështjell si pa e kuptuar. Një shkëmb i shumë formt, aty ndan udhës së përpjet. Trajta të habitshme se ndëzuar në një gjigant fshehtësim bartës. Pa përcaktia e gurt të grisht në enigma të pakohshme. Gurët thyen, copzon, kthehen në pluhur. Gurët nuk humbasin qenësinë e tyre të fillim herës. Gurët shoqërojnë si udhërrëfyës të kaheshëm. Diku gjelbërimi mbështjell faqe malin në heshtjen e tij të papemët. Veç një pemë vetmitare duket sikur fshet diçka në monologun e saj të heshtur. Një kishe që motshme të kujton trajtat e një kështjelle të gurt mesjetare. Trumba njerëzish i ngjiten së përpjetës ashtu papërtueshëm. Rofenja zëfill mes gurësh. Gurë ngjyrë në të tymt. Qirinj të shuar të mirëpresin aty në sfondin bojter. Diku qirinj të ndezur që rjedhin të poshtë kurit duke krijuar forma të mistershme. Natyre qetë pikturuar nga saj sa duar që nuk reshtin së lëni gjurmet e tyre në të lajmë prej shkëmbi. Udha ngjitet në kodrinën e shenjtë. Është udha e shnanojt, shenjtorit padovan të mrekullive. Gjindja beson në bëmat mrekullore të shenjtorit franciskan të përullësisë. Gjithçka është pjesë e një rituali të gjithkohshëm. Gurët e shpresë dhënies shoqërojnë kudo gjurmët e shenjtorit të gjithëve. Diku shenja që të kujtojnë sytë e shnanojt. Eriti i gjithëhershëm. Gishtat prekin 3 herë sytë e shenjtë. Triherë, shifra magjike që shoqëron pafundësisht besimtarët që në agun e jetës. Diku forma e fytyrës e shenjtë, e njerëzit aty faqe saj në përullësi e adhurim. Forma mistike shkëmbinsh vijojnë të përcjellin peregrinët përgjatë udhës së shenjtë drejt Maj Kodrinës. Atje tuti në blerimin faqe malor, kisha kështjelore rëfen legjendën e saj të qëmotshme. Zoti dërgoj një ëngjël me fytyrë njeriu
për të shpëtuar gjindjen e qytetit së hershme të Sebastes nga grindjet e pasosura. Angjëlli zgjodhi vendin e shenjtë ku do të ngrihej kisha. Njerëzit nuk dëgjuan e zunë të hedhin gurët e ngrahinës aty lart Majkodrinës. Mirë po gurët ndronin vend natën si pa kuptuar, duke u bartur në vendin e shenjtë. Njerëzit vijonin veprën e tyre sizifiane, por gurët largoheshin rishtas për gjatë natës me si jehona shhyjnore. E kështu zuri fill lartimi i kishës së moçme. Pema e vetmuar që ndron atë tutje në misterin e saj gojdanor, ashtu dyzuar, sikur të kërkonte aratisin drejt Majkodrinës së shenjtë, por një herazi ngujuar në rrëfenjen e saj të pafjalt shenjtërore. Shënanoi zgjodhi një vend të shkret, ku nuk ishte veç se shkëmbinj e gur aty në lartimin kodrinor. Teksa shkelte në tokën shkëmbore, në gjurmët e ti rritej bari e bimësia. E mëtej Zoti krijoi pemën kuror gjelbër për t'i bërë hije shenjtit që kishte ardhur të paqësonte gjindjen e qytetit rrëzmalore. Udha shenjtërore vijon të atë pjetën e saj të shkallëzuar. Gjarpërim shpat malor për mes gurit maj malit të gjelbëruar. Aty poshtë shenjtërores udha të shpije drejt një shpelze zhytur në faqen e malit. Legjenda dëfton se Shënavlashi banonte në shpellën e lashtë shkëmbore. Gjurmët e kokës, ku besimtarët tregojnë shenjat e flokëve të tij. Gjurmët e duarve të shenjtorit të martirizuar. Dikush rrëfen shërime sëmundesh të pashërueshme aty në shpellën e shenjtë të Shënavlashit. Parathoni rrëfenja shynore që vijojnë më ti, diku pranë në lartimin malor. Shekujt ndoqën njëri tjetrin. Mali shenjt nuk reshti së krijuari legjenda të mrekullishme shenjtërish. Mali shenjt nuk sosi së tërhequri turma të pareshtura pelegrinësh. Udha shenjtërore duket sikur ngjitet drejt qiellit të paanën. Vargje qirinjsh vijojnë për cielën e tyre drejt lartësisë. Asgjë nuk shmanget nga lartimi qiellor. Një frat franciskan të kujton për pak çaste pasardhjen te shekullore të shenjtorit të mrekullive. Njerëzit kërkojnë shpresë. Njerëzit kërkojnë shërim. Njerëzit kërkojnë mbrojtje. Njerëzit kërkojnë mbarësi. Prekje e imazhit të shenjtit të adhuruar. Ndoshta diç do të mbetet, një gjurmë, një fatmirësi. E shënanoi që ndron aty lart me përrësin e ti hynore. Legjenda rëfen se një natë pa hënë pusë të erët, konti Tizo sheh një dritë të hatashme të pazakont. Teksa del në prag të derës një vegim, shënanoi mba në dorë fëmijën Jezus. Nuk është lehtë të shkëputesh nga bota hyjnore e majmalit të shenjtë. Udha shpatmalore të përcjell të poshtë përmes gjurmëve të shenjtit franciskan.
e shkëmbint nuk kanë të sosur. Aty poshtë rëzmalit shkëmbint ofrojnë diçka të mistershme mes formash të pazakonte. Diku gjurma e këmbës, diku gjurma e gjurit, diku besimtarët shtrihen në gjurmën e trupit të shenjtorit të kudo ndodhur. Legjendat përcjellin lamtumirën e fund pelegrinazhit përmes gjurmës të shenjtorit të lashtë. Format shkëmbore përfshin si pa kuptuar në misterin e tyre të heshtur. Dhe njeriu nuk pyet, nuk kërkon përgjigje, veç harohet në paqësi.